Ne kemi një dhe vetëm një detyrë. Të vazhdojmë deri në fund betejën, deri sa e drejta për 25 prillin të jetë e qartë dhe e kthjellët si qielli. Të gjithë e dimë se çfarë ka ndodhur. Të gjithë e dimë se forca dhe vullneti juaj bën diferencën, pavarësisht prej makinerisë shtetërore të bërë njësh me mafian, pavarësisht prej regjimit Ramadoshi. Tani Shqipëria ndodhet në udhkryq. Dhe është në dorën tonë dhe të askujt tjetër për ta nxjerrë nga ky udhkryq. Askush tjetër nuk ka forcën, pastërtinë, bashkimin për ta nxjerrë nga ky udhkryq. Ndaj sot kam ardhur t'ju kërkoj për të vazhduar dhe për ta çuar së bashku deri në fitore betejën që kemi nisur. Nëse jemi të vetëdijshëm për arritjet e kësaj beteje që ngriti pesh zemrat e shqiptarëve për ndryshim, nëse jemi të bashkuar, nëse jemi të gatshëm të pranojmë dhe të ndreqim ato që janë në dorën tonë të ndreqim, atëherë i kemi të gjitha mjetet për ta mbajtur të ndezur shpresën dhe pasionin për ndryshim të shumicës dërmuese të shqiptarëve dhe të shkodranëve. I kemi të gjitha mjetet për ta flakur një orë më parë këtë pakicë plaçkicë. Ju faleminderit.